Shumë mirë. Shkojmë tek shenja e dytë. Demit. Demi. Si është Demi? Demi duke se këtë periudhë ka një periudhë një ecje të mbar, është pak nevrik, 10 ditë që i tretë ka këtë, por duhet jetë pak i vëmendshëm në lidhje me çështje që lidhen me kontrata të rëndësishme. Por unë ju them të shenjës së Demit, sepse Demit kanë vuajtur shumë, kanë pasur shumë probleme, 70% të shenjës së Demit në lidhje me kontrata të rëndësishme, në lidhje me udhëtimet, në lidhje me dokumentacionet, këta që janë në diasporë kanë pasur shumë probleme, mirë po vjen një moment, po. Jo, periudhën që kemi lënë pas. Kjo periudhë tani duket se i ndihmon jashtë mase në lidhje me çështjet e punës, lidhje me karrierën dhe në fund duhet të kenë kujdes sepse kanë shumë punë për të bërë dhe për të realizuar dhe të jenë të vëmendshëm në fund të muajit, sepse kemi edhe disa gjëra që do të është një soçi punë re, disa të mësosh. Mund të themi surpriza, por jenë të kujdesshëm çfarë firmosin, çfarë volosin mbas datës 27, por gjatë gjithë kësaj kohe duhet i bëjnë para kësaj date, është në të mirën e tyre. Që të sigurohen. Ana shpirtërore, lidhjet që kanë bënë, Ujor Luan, është Italia. Ujor Luan, Luan. Ideale. Po, se ka që çift i mirë? Perfekt. Dhe çfarë do që ndodh në këtë muaj, po? Është muaj më i begat, muaj i fejesave, muaj i lëvizjeve dhe i problematikave që kanë pasur në fushën shtatori, në lidhje me çështje që kanë bënë, kanë bënë ndar, për shkak të një arsye apo për tjetrën, për inat vjerës jam ndar. Vjera do bëhet pishman, do thotë, po, nuk diskutohet. Kjo është një ndarje vjera apo jo, vjera do bëhet. Do bëhet angel, domethënë që nuk do thotë gjë. Dhe është mundësia dhe momenti. Kryesisht është djalli Vjera. Jo, nuk është, nuk është. Nuk është. Po ta marrim nga vjerave, vjera ime e la vgas gocën vet nga ande e projektej. Ah, është treguar ëngjël për ty thua. Jo, janë gjithë ëngjël. Apo gjithë janë ëngjël. Gjithë ëngjël, por pak ka shumë nga pëlqeneve. Është është person. Jurgo Meçi e këtu tek Vjera. Ka që të pyesin për shumë të thonë, dua t'i lexosh horoskopin e Vjerës. Pra, mirë me burrin shkoj apo nuk shkoj, po dua dhe me horoskopin e Vjerës. Jo, përkë nuk e kam pasur, dhe nëse do më pyesin, do të thosha, një pyetje tjetër, jo këta e të thosha, një pyetje tjetër. Për një arsye, sepse nuk ka arsye pse. Sepse, nëna jo, nën kjo. Ema, jesë një sërë me... Por e horoskopin ta ti lexosh? Po nuk bën pra. Po nuk është, nuk ka. Po nuk bën sepse edhe në kishën në xhami nuk ka për shembull të shën me hidhje të shën Maria, por nuk ka shën Vjeras, nuk funksionon. Po. Vjera nuk ka.